Diell dhe rritje temperaturash ditën e diel, mot ideal për plazh. Ditën e sot me moti parashikohet kryesisht i kthjellët në pjesën më të madhe të territorit, si dhe alternime vranësirash kalimtare. Në relievet malore në lindje në orët e mesditës dhe pasdites, shtim vranësirash deri të dendura shoqëruar me rreshje shiu të dobta. Në relievet e larta malore të vendit, të rreshje në formën e shtrëngatave dhe stuhive, afat shkurtër. Në relievet e larta malore të vendit, të rreshjen në formën e shtrëngatave dhe stuhive, afat shkurtra.